Je shoh që jam e episodit, kaq. Ki që sa dë, unë kam kuptu, sa dë zajmë me ta sona, ka s'me vetë ka stilo, por në shumë prej fillimit. Ki që s'ka shef mu ka për mu. S'ka shef shef? E di që më ka gjanë, e di sa, e kam kuptu për së. Po, ki që është e mirë për, po s'pa dim, nuk po di ku s'dim gati, s'mu është vishti me zonë, bu. Bje kesh. Nuk di, mas e ka probleme. Unë e kam thamë kam bojë më abet e dit me ta shte jo, shku ishte edhe greku. Ka problemet jashtë, në. E di. Këta është kiqe, po. Për show, je, më në bëjmë show shumë mirë, po. Kiqe as doa, po. Kiqe as nuk i besoj për nëjë smerë. Si besoj, po si besoj një rubis. Së më në shumë që është. O, o problemet që kiqe a bën show, kiqe ka bu show kret jetën. A ka bën qysh, po ka bu jashtë, të në profesione, në për Instagram, në për këtu nuk mund më dhe mshelë, o, ko ka në një, së mund më nëjë mshelë, o, dhe paqë. Unë dy hertë një jetë në sanë në këmbu, ka një mëjdit për para, para se me të lujtë me hum nishë, një mëjdit këm nëjtë 90% që rekuas vetëm. A dhe mësa? Më mësov. Mi përgatit vetëm si që kështë, mi përgatit vetëm si që kështë, në nëjtë pa njerës që më munguin. A gëllim? 90% kuas. Një jetë në sanë në këmbu, o, tash. Tash më gazovat edhe ma shumë. Edhe ma shumë se një mojde. Ja, më nuk ka pas nevoj me lodhë dhe jetën a shumë, a? Ose ja, vjene, shumë, vjene mësën të tonë, lodhë tonë. Shumë te, për jo, së so zërë në majtu, ti ka dim vetë së so zërë në majtu. Njerë se mojnë për publikës a i gorë, këta në ka të naqë në mame apo. Realisht, to sa më gënash, to, to më gënash, normalisht e më gënash me kushtet me gjonët, po. Jo, jo. To shumë stres o burë. To shumë presion, shumë stres o burë. Në qenë vipi që thosh pak para, se to gjënë që më cërë ma shumë i erë është pa pas vipi. Më du marrë kush me po që shumë shpje, jo është të rasur së ndërë. Shë që shenë e jenë, shë që shenë ushqime. Po, jo, ka shumë, ka shumë. Po, shumë, bo, një, bo, di që janë. Me nishën e dyshin, me nishën e dyshin, lajnë alergë, vishë për papa së të Po, pra. A, ta e në kohë shumë poqë. Nishë, se do mos e në kohë në tepër, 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 poqë. Ski mu i te, a den që e fshinë dhomën të. Ti e i poqën e të kumpohen, ka dhe qysh. Ti e fshinë dhomën. Në kohë një një qike pes, a e gjithë ditë në reke me gjokera ndonë dhomë. Gjithë ditë në vloj. Po kjo në kje është e prosë, ore, janë 2-3 vojza, ka ose kanë qefë punoj në vloj, bajnë, e shofin ata nuk e lanë, nuk e në shkallojnë. Pa e kallojnë majta tjetra, e kallojnë maj bërlëk, marë po si për kallojnë. Qatë të shenë edhe... Ta. Tjetra dje, vjen, në eshna të punojnë, shto kishtë në 24 orë, vjen e skuqa, të e vëmë vahullë të harë për veti, vëng, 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 vëng. Sa mirë se me t'ni mu, jo, jo. Fakë më ta, dhe me ta bojnë gjo me hamë. A do me t'bojnë e sa më ove, bote. Ska, bo, është, në ka pa shazurë. Punëtori, në kërë e marla i herë në i punëtori t'jem shatë. Punëtori, shatë ditë, si ja punëtori, do të me dalë si me qafejes. Por zëtën si me qafejes. Se kur i e vëzom shemëll me shpejës, ti ban një ushqim i gjatë, ku shkoj njerë më marë, jo se mungën. Mora punëtori si me qafejes, me gjitha të mirët, mërë me pije, me fruta, me gjitha sa punëtori të derë dirës. O, tradit e kena na, shqiptore e ko tradit, kur e shëmë dikon të punua, të gjysh, më smesh për një mu që ashtu ki me najtë për me kry, abdo më hungrë me pije, ase,